Kalojmë tek receta e dytë, tek supa. Dhe prap me rimet të mbështjella të hermetike siç duhet të rinë. Si kam unë jemi? Tatiana, Tatiana. Zonja Tatiana, të lumë që të duart. Të lumë që të duart. Ndje që nuk ta mbaj më ndemrin, po kam aq shumë emra për të mbaj të rëmën, por e di që ti je një duarart. Je një duarart. Shumë falem dhe. Petkat, petkat që shiko. Edhe mami ju t'i vëndosë në rinë. Shiko se nuk ka paguar televizionin, mami, t'i bësh reklam. Po pse ne zhohem disa që vjen këtu? Ne zhohem disa që vjen këtu, ne nuk i kemi t'i lumë që nduar? Ose mua, nuk ka biznes për të këtu. Jo, jo, këto të ja, që sa për qarka, që bëjnë gjithë mos, të biznes për shkine dyre. Ato zajret, po. Zajret që ka të ndosu në letër e rimed, a tha më përqinë këzin gjiri rëshqitës, edhe janë. E disi ka bërë, ta mamë se ato bajamet e prera në fedza që i përdorim në mbërësia. Rëndësika që janë me produkte organike bio, me vest të fresta, me miell të kontroluar, e tjerë, e tjerë. E tjerë, e tjerë, zonja Tatiana, po të hapësh një biznes? Jo, jo. Jënë regu, të bra reklamë. Temi mbyllur këto kësape. Tani, këtu më duhet një fikë e boshka. Tani, se ne, vërtet, ti kemi siel petkat të Albana, po ne këto i gatuajmë vetëm me qumësht. Pra, nuk para i përdorim në supa. Me qumësh dhe me gjalp, maksimumi pa qumësh ose të zjera thjesht me ujë dhe të përzjera me gjalp të mirë të freskë, kaq, deri këtu. Në për supa, rral, besoj se do të kemi dhe telefonata nga Korça që të nga të regojnë se si gatuaj ndryshe zeret e dimrit, petkat, tranin, tranan, kryesisht Korça ka petkat edhe tranin e ëmbël, edhe mënyra të gatimit pastaj le të dëgjojmë. Pra ku është Korça, ku është skrapari? Ku janë anvisat? Ku janë anvisat? Skrapari, berati, tjetër mi më thuaj, lushnja, kavaja, dursi, tirana. O, gjithë qytetet nuk i maj më tani. Pra ku është veriu, ku është veriu, veriu me traditë më të mirë. Pra të gjithë anvisat vëndo t'ja beqefin sot. Po, mirë, pra po, kjo recet është nga Korça. Mëj pam pam, apo supën e ke sjell nga veriu tani. Pam pam, produktin e ke marr nga ju. Jo, të gjithë tradita është e Shqipërisë. Më Shqipëria është një. Çfarë fleti tani? Më jam disa ku jeni? Ku jeni aty tregojm sa i përçarkës neve. Do na ulin zërin, do na përzon nga ekrani, kështu që na trego supën tani. Ja këtu tani. Na trego supën. Që të ngrohet edhe vaj, pak vaj, edhe gjalp. Për vetë arsyen ti më themë si të petkat, por nuk e dija që ti bëje supë me domate, me qepë. Po, po, po. Se qa po bënë, tani ta shofim, ta mësojmë pak. Pra kanë vaj, unë kam vënë gjalpë, gjalpë me vaj, në gjithë monë, ta tregojnë të një ambitat. Po, mirë mëngjes, mirë se erdhët. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Mirë flasim me... Po, jemi bashkë, jemi bashkë. Po, flasim të dyja, unë jam Niki, mirë se erdhe. Ju përshëndes, edhe ne. Jam nga Kosta Tori këtu Tiranë. O, sa mirë që nga telefonove që... Me fole shumë mirë ti, në? Pe ja petë katë që kësë jenë ti në studio, nuk gatuhem për supë. E, bo, ja, këtë po i themë Albanës. Apo janë vetëm, i gatuhem për supë. Mirë të anë në dhe edhe me uja. Ti se pa... Kurse për qyte janë ato të vogla të dalin nga rësnitat. Shiko, shkë që ka bërë kjo? I ka shtypur në që kjo për t'i bërë supë, se s'ka në qënë ka ishtë vogla. Shkë që ka bërë kjo, zonë, shkë që si ka shtypur? Ato janë shumë të ola. Si ato makaronat, e ka zëndësuar. Ato janë shumë të ola dhe bërë të po në brumit. Për supë nuk janë ato. Mua më ka sugjeruar dhe ka provuar. Ne i gatuam vetë që që ta ndjekim deri në fund, se unë e ti që nuk do shgënjem, se nuk më shgënjem do njerë. Falemderit shumë, të falenderoj. Nuk falemderit që more, por me këtë gatim, unë do t'ju jap të kuptoj që bëhen edhe supë. Që bëhen edhe supë, dhe përshmit e të vengjur shumë shumë. E di pse, sepse edhe tranin e ëmbël, që ne e përdorim në të njëjtën mënyrë, me qumësht edhe me gjalpë, kur mora vesh dhe që kur e kam gatuar me një mikesh që ka bërë byrek me tran brënda, aty pëse e thash, dorzohem, duhet të shkojmë për të recetave që jemi mësuar të gatuar. Që që edhe kjo supa është... Besoni tek Albana, besoni në profesionin tim, edhe dhe shikoni që... Oh! E vendosim tani qepën, fillimisht. Qepën, unë këtu e kaloj pa tjetër që e kaloj në blender, sepse është e duhura, është e duhura dhe ma anën e një luge, unë këtu direkt
ndërka që të bëhet pelte. Dhe do ta shikoni ju se si sa mirë bëhet supa. Do ta shikoni sa mirë bëhet supa. Por supa është duhet të konsumohet e ngrohtë. E ngrohtë direkt që lëngjet. Mos e përthiten. Po sikur se e bën edhe me në formën e makaronave. Po, se në fund fundit ky blu makarona është Albana, më thon. Po pse mënyra se si janë përgatitur në ver. Në të njëjtat produkte i ke. Po. Gjithçka, gjithçka ti ke. E grur. Grur edhe këngë. I bluar për grur edhe këngë. Mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Nga e kemi zonjën që telefonoi? Unë jam ajo zonja që porosi atë recetën e Revanis. Dhe pash me shumë kujdes dhe bëra dhe doli shumë e mirë. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit. T'ju bëj mirë. Ishte fiks ashtu siç e treguam në studio. Atë ditë nuk kisha mundësi. Po, po. Shumë faleminderit. Nuk kisha mundësi që të telefonoja atë ditë edhe. Por e ke gatuar. Po të marr njëri telefonin. Rëndësi ka që e ke gatuar dhe të ka dalë mirë Revania. Tani ke shansin dhe mundësinë të porositësh edhe një recetë tjetër. Jo, do të përfundosh në një recetë që vërtet është shumë e duhur nga nga ana juaj, nga krahina juaj, që do unë ta gatuaj. Patjetër të shkëmbim receta bashk. Nuk e ke menduar akoma, po ne ka shumë receta. Na thuaj një tjetër që ta kalojmë në ditët në vijim. Jo, unë dua të di si bëhet ajo për shumë paçja. Sepse ka shumë mënyra që gatuaj. Paçja tradicionale, e sa e bën me hudra, sa e bën me qep. Paçja ka është në varësi të mishit të baktisin e përdorim, sepse është paçja e kokës, është e këndëve dhe është e të mbrojtshmeve të baktis. Në varësi çfarë ne do gatuajmë. Për shkak ndryshon paçja e këndëve me atë të kokës. Paçën e këndëve? Po. Kjo shumë shumë mirë. Ne e përdorim për të pasur kolagjenin. Bëhet me shumë shumë pak produkte, bëhet me qepën, hudrën, e mirat mirave është të vendosni një deg selino dhe më pas ta largoni. Sepse janë gjithmonë vlera, dhe vlerat e antivlera gjithmonë mos e bëjnë atë përplasjen e tyre. Thjesht selinon e vendosin dhe e heqin. Dhe bëni një prerje shumë shumë mirë me vezë dhe limon. Do keni një kujdes. Po e pra, do me thënë, po, disa e bëjnë vetëm, disa e bëjnë vetëm kështu, do me thënë, me hudra, jo me këto farë, këto që thua. Me selinon. Selinon ka egzistuar gjithmonë si bim. Pavarësisht, disa e njojnë ose disa jo, tani e njojnë të gjithas, nuk diskutohet. Por për një moshën që kemi ne, është shumë e duhur. Mund ta gatuash një ditë. Mund ta gatuash. Mund ta gatuash këtu një ditë paqen. Patjetër, patjetër që po, u tha dhe u bë. U tha dhe u bë, por të jap fjalën javës tjetër. Patjetër që po. Javës tjetër në një nga recetat. Jeni kontakt. Jeni shumë të mirë. Edhe ju jeni të mirë. Shumë të jeni shumë e thjeshtë dhe i pranon dhe kritikat edhe recetat. Po patjetër që po. Unë si di të gjitha, edhe të dështoj. Ej, po ju të Po jo, ka shumë shefe e guzhine që edhe pse i sugjeron nuk t'i pranoj. Shiko, ku ka kritika, ku ka debate, ka edhe zhvillim. Përmirsohesh. Është papranueshme që të vim këtu, ne të gatuajmë, të flasim dhe ju vetëm të na lavdëroni. Do të thonë është kot një vije drejt pa të falenderojmë shumë që telefonove. Po kjo më pëlqen pra thjeshtësia, thjeshtësia që i pranoni të gjitha. Faleminderit. Shumë faleminderit. Na telefono gjithmonë dhe nëse ke dëshirë për receta që ti gatuajmë, me kënaqësi presim. Ne thjesht e kemi kënaqësi të gatuajmë. Aq të bukur për sugjeroni ju. Jo, po për të ndjekur ju ndihet. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Një ditë të bukur. Ditë mbar. Dhe tek ditë mbar. Ju telefonova disa herë, po smati jeni telefon. Po, ka flux, ka flux, varet në çfarë momenti ke telefonuar, ja arritet të komunikojmë së bashku. Të shkojmë pak dhe të kthejmë vëmendjen tek supa, se jam duke e ndjekur një sy këtej, një sy andej, që të shoh se çfarë shije do t'i japi Albana supës dhe edhe zonja që telefonoi nga Korça dhe zonjat e tjera. Pra, që ta ndryshojmë pak atë. Por të bindur zonjat, ku ne gatuajmë makaron kritharaqin. A e bëjmë në këtë mënyrë? E bëjmë. Thjesht kritharaqi është elbore, edhe kjo është i njëjti produkt, është thjesht vendos çumshin ose kosin në disa produkte. Dyshoj tha zonja kur telefonoi se nga supa, kjo supa me këtë lloj brumi le të themi, do dali pak si ose i trash, si brum, po ta shohim deri në fund dhe ta shijojmë bash. Do të mas më pak, ë? Unë masat i kam dhënë aty masat. Po, do ta hedhësh të gjithën. Këto ta bësh me qumësh pastaj në tjetër me gjallë. Do ta bëj të gjithën atë në këtë tenxhere, do të thotë që mua do më dali
për ta kthyer mbrapa. Pastiçe. Ah, bravo. Edhe un pastiçen e kam. Ktu do të shtoj. Edhe qumësht. Për të mbajtur atë shijen e ëmbël. Për të mbajtur shijen e ëmbël. Edhe aciditetin e zbut pak qumshit të domates. Tani këtu mua më duhet. Pra grim një qep, një domate të grirë si pure. Shtuam tani edhe ja ke këtu. E gjitha. Shtuam edhe pak qumësht. Do t'i shtoj edhe djathë bardh. Shtoj edhe djathë bardh. Dhe në fund fare do t'i jetë edhe diçka tjetër, do t'i jetë gjalpin e tretur. Gjalpin e tretur me djathë. Vetëm një herë që kam guxuar që të dal jashtë asaj pjatës të traditës që unë jam mësuar deri në këtë moshë, konsumoj petkat është me spinaq. Pra kur ato zjejnë bashkë me qumshin, i kam hedhur edhe një dorë spinaq. Po pse ke ikur nga tradita? Pse ke ikur nga tradita? Jo, eksperimentova. Jo, gjithë korça, gjithë zonjat nëse telefonojnë tani, njohin petkat vetëm petka me qumësh dhe me gjalp. Pastaj se çfarë bën në një eksperiment apo në një guxim për të provuar një shije tjetër, është tjetër muhabet. Po jashtë si që kanë shijen me qumësht dhe me gjalp, më vjen keq po. Që këtu ku jam, ku je, unë isha dhe ku jam do vish. Se ç'a thot? E, do të eksperimentoj çka po të më gjesh që të më bash kur të më kesh. Fillum tani me vendet me batutat tona. O, këtu siç kam unë, shtoj edhe pjesën tjetër sepse e bëra për arsye që të ngrohet më shpejt, prandaj. Shova gjysmën dhe gjysmën tjetër. Kemi hapur debatin e petkave dhe ne do t'i shtojmë tani për t'i zier pak minuta. Se kuptoj, ëh? Dhe më pas. A me mua apo me Ariunje? Me kë? Presim. Jam në mes. Mirëmëngjes. Sa të futan loj me petka tani përballi me Anvisa. Ballu vet. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Ju lutem, ju dëgjojmë. Mirëmëngjes. Nga telefononi? Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Mirë se erdhët. Nga dëgjuesa këtu në Tiranë. Nga Tirana. Kënaqësi që komunikojmë, është hera parë që komunikojmë bashkë, besoj. Po, me origjin jam nga Korça. Mirë se erdhe. Për ty po të kërkonim. Një anviz nga Korça që të bisedoj me Albanën në lidhje me këtë recet. Po! Po. Unë po e shikoj që po bën supën, ne dhe nga Korça supë nuk e bëjmë asë një herë. Po që në gjeti, që më gjeti mua. Po pse nuk ka një supë nga Korça? Vetëm i zjejmë o me ujë, o me qumësh dhe i përvlojmë me gjalpë. Po. Kjo është recet që nuk humbet asë një herë. Këtë po, nuk po e hedhim poshtë. Kjo është kjo recet. Po tani, a ta provojmë një herë me supë? Supën. Po? Supën e bëjmë me ato të petka dhe dronka që dalin kur i shoshim. Po. Me ato të imtat, me gjithë ato unë jam kurioze si po e të supën dhe të ta provoj. Edhe unë jam shumë kurioze. Le të ndjekim të dyja bashkë. Nëse mdesa, në shtëpi do t'ju thoshte nëna unë dua një supë me këto, do këmbulte, ja, me këto që ju thoni vetëm petka. Çfarë do bëje ti, do bëje groshkat apo do bëje, çfarë do të dëshirën e mbesës? Jo, Unë jam gati 70 vjeçare dhe këto i kemi tradit që i bëjmë dhe i bëjmë, që fanë. Unë të kuptoj dhe prandaj e qoj bjese dhe më gjatë. I kemi cilë dhe me qumë, është? Por në një anvis që ka vetëm këto. Unë jam një anvis nga Tirana, edhe ditë bëj vetëm petkat, nuk ditë bëj tjetër gjë. Unë qa do të bëj? Këto do t'i lë vetëm petka, do t'hajt 2-3 herë në javë? Kur dua sup çfarë? Një hidhje njerëz se filloi të zihej që gjithë kohë të zihej. Mos e fajin e keti që mua më përbë. A do të bëje sup? Sup me petka? Marr një dorë. Zonja sa jam kurioze që ti provoj si shumë zonja të tjera dhe bashkë me to edhe un. Kjo është masa. Pra ne do të hedhim fide ose makarona të holla që nuk janë të mdhaja, po që përdoren për supë. I zëmësojmë me petka, sepse i kemi bërë vetë, e dim vetë. Që unë të kemë mundësin të bëhet më shpejt. Dhe në fund, gjalpin. Do t'i lëmë të zjenja 4 minuta, nësë kemi farë, shkëputemi për publicitet të tani. Më pas bërë gjalpin që ta... Gjatë kohës që ne jemi publicitet, supa zjenë dhe jemi me shumë dëshirë dhe shije për ta aprovuar supën tonë, që le të themi krijoi një lloj as debati, po një krash, një përplasje. Sa po them krash, o zonja bla. Dilaz vetë përmendjes së çfarë ishte kjo. Me anvisat e Korçës dhe me Albanën.